Asa e mërshid më rëbija, kësër të kjurën me fërmajnë dhavë, ja, të fakirë sëb të asadajnë, fërmajnë dhavë fakirë ke azmajnë la, unë ke hënon qundi, je kërë ho sabër ajin, ho slima, kam vëthe ajin, muskëra ajin, naraz në thi, maaf kërë qërë, fërmajnë dhavë fakirë ajin, për je qundi ma, ho qëri vë, ho gusse me eqi vë, vidi pë, ho slo vënjaj vëtu, fërmajnë fakirë në kaanja, gënon për ja. So, dosto, asa tawame ya.